Përshëndetje të nderuar televizionistë të emisionit Kapëndrën. Mirë se po takohemi edhe këtë të hënë. Të ftuar në ditën e sotme kemi regjisoren Erleta Rexhepi për të kuptuar më shumë rreth shfaqjeve të saj dhe planet e së ardhmes. E ndjekim intervistën. E dashur Erleta, faleminderit që pranuat ftesën. Është nder dhe kënaqësi që kemi sot pjesë e emisionit. Faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi për mua që të jem këtu. Mund të themi në gjithë epizodet e Kapëndrës gjithmonë ka pasur dhe do të ketë një vend të veçantë arti dhe gjitha sfera që përqafojnë këtë fush unike dhe të bukur, sepse në një formë apo në një tjetrën e besojmë shumë faktin që është më se e veçantë, kështu që jemi tek teatri, aty ku Erleta ndihet si në shtëpinë e saj. Do të ndalemi tek pikat e fillimit, do të trajtojmë karrierën tuaj hap pas hapi, por mund të themi nga doli ideja për të fokusuar në botën e teatrit saktësisht. Kur ka filluar ato fillesat e para? Po e filloj me klishen që gjithë e kemi, që fëmi e kam ditë se nga do t'jetë rruga cilin unë do t'a ndjek. Saktësisht mund të them kam qenë në klasën e 6, kur në shkollë, kur kemi qenë, janë bërë disa aktivitete, kemi bërë disa ushqime në shtëpi, pastaj kemi shitë që t'ju ndihmojmë fëmijëve me që kanë pas nevojë. Dhe në atë kohë, unë kam qenë pak fëmijë i revoltuar edhe kam thënë pse të mos bëjmë diçka që ne vetë dim ta bëjmë. Dhe ideja e parë që më ka ardhur në mendje ka qenë një shfaqje për fëmijë. Kështu që jemi mbledh në disa nxënës bashkë dhe kemi shku në teatr, kemi kërku leje fillimisht prej teatrit, ku drejtori i teatrit ka qenë shumë i hapur që të na ndihmojnë këtë aspekt dhe e kemi kriju një shfaqje të vogël për fëmijë, ku mandej tollat që janë mbledh kanë shku tek fëmijët që kanë pas nevojë. Deri aty kam menduar që dua të bëhem aktore. Aty e kuptova që pjesa ime më e fort është pjesa e regjisë, sepse rolit cilën unë e kam pasë në atë organizim ka qenë pikrisht roli i regjisorës. Edhe prej aty, do me thënë, e kam pasë fokusin gjithmonë të kjo pjesa e teatrit, të pjesa e të bërit regji, e të kryuarit diçka për njerëzit. Kështu që shumë mirë e themë herë e teatri vetë se tash është bërë një loj shpije dytë për mua. E besojmë shumë faktin që të vegjëlit nuk është se din t'i saktësojnë, mund themi, ato llojet e profesioneve. Ti e ke filluar me atë idenë aktores dhe dole regjisore. Kështu që momenti kër e kuptove që regjia është me të vërtet ana jote më e fort, aty ndihesh më mirë dhe më e plot fuqishme në kuptimin e fjales, ku ka qenë ky baraspeshimi që pse të largohem nga aktrimi dhe të kaloj tek regjia? Edhe kjo lidhe, do me thëmë, pikrisht me këtë shfaqjen që kemi bë si fëmi, aty kam qenë edhe aktore edhe regjisore. Në plotësimin shpirtëror cilin e kam ndjerë në të bërit regji, ndoshta e kam ndjerë, po jo në masën e njëjtë kur kam qenë skenë duke luajtur. Do me thëmë, dëshira ime ka qenë më e madhe të krijoj, sësa të bëj atë që dikush tjetër për e kryon. Kështu që aty e kam parë që okej, fokusim do tjetë regjia. Pa tjetër që bota kreative dhe mund themi mendimi kritik ndikon shumë në botën e regjisë, nga që duhet jesh me të vërtet kreativ dhe të dish të bësh ato lidhjet mes ngjarjeve, kështu që besoj që ti e ke pasur këtë ndjenjën e kreativitetit edhe veçantisë për të krijuar gjëra. Po, Rudina, është interesant pjesa si gjithë njerëzit kanë diçka ku ndjenë të plotësuar, kanë një diçka e cila i bën ata që të ndjehen vetja. Kështu që pjesa ku ndjehem më shumë vetja se sa gjithkund tjetër është momentin që në ulem, filloj mendoj edhe i hyr një procesit të krijimit, të një diçkaje, të një krijimit, të një, nëse mundem me quajt, një jete të re që do të krijohet në skenë. Dhe i mendoj atë se çfarë do t'i jap publikut, çfarë do të mund të marrin njerëzit nga ky krijim që unë po e bëj. Në një farë forme është edhe një lloj dëshire për t'ju shërbyer njerëzve në çdo lloj mënyre, qoftë me një mesazh që shfaqja që unë punoj
në fund e jep qoftë vetëm knatësia që njerëzit e marrin gjatë prezencës në teatr, dhe ka shumë gjëra tjera cilat janë ashtu copëza të vogla që e plotësojnë këtë pjesën e dëshirës për të qenë regjisore. Dëshira për të qenë regjisore besoj që ka qenë mjaft e madhe, kështu që ti ke zgjedhur regjinë e teatrit si një regji e ndarë, mund themi, ku caktohet në botën e teatrit në përgjithësi, por krimet brenda teatrit, a mund të na e listosh disa prej të parave? Po, mundem e fillu prej studimeve, vepra e parë cilën e kam punu ka qenë Orestia, është një vepër e autorit Eskilit, i cili në një farforme konsiderohet edhe më i madhi i njerëzve që kanë shkruar tragedi. Është një vepër antike, ku trajtohet hakmarrja, trajtohet ngjarje mjaft tragjike. Pastaj kam punu veprën Macbethit të William Shakespeare. Është një vepër, procesin në cilin kam kalu gjatë punimit të asaj vepre është më i veçantë, mund të them nga gjithë, për shkak se në ditën cilin e kam pas premierën e shfaqjes, e kam kuptu që njëra prej aktoreve ka pasu aksident. Dhe është një lloj ligji pa shkruar tek pjesa e dëbërit shfaqje, dëbërit teatr, që momentin që ti e vendos datën e premierës, e ke një lloj obligimi ndaj shikuesve që si do që t'janë rrethana, duesh ta shosh deri në fund. Kështu që në atë situatë nuk kam ditë çfarë zgjidhje të bëj, që ta anulej shfaqje nuk ka qenë as opsion, kështu që kam hyrë dhe kam lu vetë në skenë. Do me thënë, ajo ka qenë hera, më them, e dyta, kur edhe kam hipë në skenë, dhe është një nga përjetimet më emocionuese që unë e kam pasë në të njëherë gjatë gjithë kohës prej kur kam fillu të punoj shfaqje. Pastaj kam punu edhe komedi të ndryshme, ku njëra me freskët me afert është shfaqja Hajnat nuk vinë gjithmonë për të keqë, e autorit Dario Fo, cilën e kam punu në teatrin Adriana në Ferizaj, me trupën e teatrit Adriana, që ka qenë një eksperiencë shumë, nuk di a mund të më them e letë, po kam punu me njerës cilët ma kanë letësu punën. Në atë mas, so, të gjitha kujtime që i kam lidhje me atë shfaqje, janë aqë të mira, so do t'i këthesha dhe njëherë prej fillimit me punu. Tjetër e kam, tash jam në proces të shfaqjes së re cilën për e punoj, është një dramë, katër të rëndafilat, e cila e trajton një temë mjaftë të ndjeshme, e trajton, ngjarja zhvillohet në një qendër të rehabilitimit, ku janë 6 gra, 4 prej tyre janë gra cilat kanë abuzuar me alkoholin, drogat, hapat me recetë. Dukuritë më negative. Po, dhe e gjejmë veten në atë qendër të rehabilitimit. Kështu që gjatë shfaqjes ne e përcjellim rrugtimin e këtyre grave në atë qendër. I shohim arsyet pse ato kanë arritë në pikën cilën kanë arritë. E shohim se si njerëzit që i kemi përreth ndikojnë në sjellje tona, në vendimet tona. E shohim se sa e rëndësishme është ne të jemi në gjendje të kapim frenat e jetës tonë vetë në dorë dhe të mos i lëmë gjërat përreth ndikojnë. Kështu që e ka marrë këtë shfaqje shumë për zemër dhe po e punoj me një dashni shumë të madhe. Po e vrej që edhe ekipa e ka të njëjtin përkushtim, të njëjtën dashni për punën cilën jemi duke e bë, dhe të shohim tash me datën 20 do të jetë premiera, dhe do të shohim se çfarë do të dalë në fund. E besojm shumë faktin që do dalë diçka e bukur, sepse secila shfaqje mund të themi ka edhe mesazhet e veta, kështu që në një formë apo në një tjetrën si regjisore shtrohet pyetja, e fillon mund të themi me skenarin dhe mesazhi vjen gjatë rrugës, apo nisesh gjithmonë me mesazhin dhe pastaj skenari del sikurse vetë mesazhi i shfaqjes, sepse besoj që secila shfaqje përcjell një mesazh patjetër tek audienca dhe publiku. Patjetër. Fillimisht nisem me prej tekstit, aty fillojmë do me thënë me analizën e personajëve cilat janë pjesë e shfaqjes, me analizën e biografive të atyre personajëve, me
realizimin e situatave që ato personazhe i kanë me njëra tjetrën dhe si produkte gjithë kësaj në fund vjen mesazhi. Mesazhi është diçka që vjen rrjedh natyrshëm, nuk është diçka që ne e sforcojmë në pjesën që shiqose patjetër do ta japim këtë mesazh, për shkak se audiencë ka njerëz të ndryshëm, secili prej tyre mund të marrë diçka ndryshe nga tjetri. Në vërtetë, pikpamja nuk është gjithmonë e njëjtë, edhe po, këto vështrimet janë të ndryshme. Kështu që për secilin ka diçka të ndryshme që merr nga shfaqja, një mesazh të ndryshëm që merr nga shfaqja. Kështu që mesazhi është i fundit që vjen si proces. Edhe pse mund të themi ke zgjedhur regjin, kjo nuk do të thotë që nuk e provuar aktrimin, ti vetë se ke provuar me shfaqje, kështu që a mund të na tregosh ato copëza që ke luajtur në skenë? Po, shfaqjet në cilat unë kam luajtur, kanë qenë shfaqjet të cilat janë punuar në Fakultetin e Arteve prej studentve të cilat kanë qenë në regji teatri, që tash janë kolegë të mit, dhe disa nga ato shfaqje janë është Romeo dhe Julieta e William Shakespeare, një tjetër është Medea, e cila edhe kjo është një tragedi mjaftë madhe antike. Shfaqje tjetër në cilën kam luajtur është Othello, edhe kjo e William Shakespeare. Kam luajtur tek Prometeu i lidhur, edhe kjo është një nga shfaqjet më tragjike që ekziston. Ka historia greke, sidomos. Po, historia greke. Kam luajtur në shfaqjet ndryshme, tek Ifigenia në Aulid, nuk po më kujtojnë për momentin të gjitha me radhë, por kam pasur eksperiencë kryesisht në shfaqjet të cilat kanë qenë të periudhës antikës dhe të kohës së Shakespeare-it. Besoj që ky ka qenë edhe këndvështrimi më i mirë, nga që po këto dy epoka ose periuda kanë filluar atë zgjerimin e artit, kulturës në përgjithësi. Kështu që kanë qenë ato bazat e fillimit të zhvillimit të kulturës. Dalim edhe tek, mund themi, pjesëmarrjet e tua jashtë kufinive ton, ti mund themi ke shprehur gjithë talentet e tua edhe jashtë Kosovës, kështu që a mund të na tregosh rrugtimin tënd? Po, unë kam pasur fatin që të zgjidhem si një nga, të zgjidhem si një nga antarët e juris në njërin nga festivalet më të mëdhaja që bëhet në Egjipt për teatrin, i cili është zhvilluar në Sharm el Sheikh. Është një festival ndërkombëtar ku ka antar nga e gjithë bota, ka pasur pjesëmarrës nga Amerika, Italia, nga Spanja, nga Bulgaria, nga pjesa e shteteve arabe, si që janë Irani, Tunezia dhe shumë shtetet të tjera. Kështu që përveç pjesës që kam pasur mundësi të shfaq ndoshta bagazhin tim artistik, ka qenë një mundësi shumë e madhe që të njoh kultura të ndryshme, të shoh nga afër punën që këto shtete bëjnë, të njihem me artin e tyre dhe në një farë forme të tregoj që edhe Kosova mund të jetë në të njëjtën tavolinë ku ka edhe shtete të cilat janë tash më mjaft zhvilluara. Kështu që për mua patjetër ka qenë një nder shumë i madh që të jem atje si përfaqësuese e shtetit tim dhe të marr një eksperiencë që është shumë e vështirë të përshkruhet me fjalë, për shkak se shfaqjet të cilat janë zhvilluar atje kanë qenë të jashtëzakonshme. E besojmë shumë faktin që përveç mund themi fushës së teatrit, ti ke mësuar edhe nga kultura, kështu që a mund të na shpalosësh më shumë detaje rreth gjithçka që ke parë, edhe mund themi ke ndjerë brenda teatrit. Atje jam njoftuar domethënë me kultura të ndryshme, siç e thika më parë, kam parë këndvështrimet që shtetet dhe kultura të ndryshme i kanë ndaj teatrit, sistemet të cilat ata i punojnë, të cilat janë e ka një frymë më ndryshe se sa jona. Diçka që më ka lënë shumë përshtypje ka qenë pikërisht kultura në përgjithësi, jo vetëm teatër, e njerëzve të cilët kam takuar vendas në Egjipt. Respekti të cilin ata e kanë ndaj gjinisë femërore është i jashtëzakonshëm. Domethënë, ata e kanë një kulturë në cilën një grua është në një farë forme mbi gjithçka për ta. Dhe ka qenë një diçka me cilën nuk është se më ka
kam pasur rastin të njihem më parë dhe më kalon shumë për shtypje. Besoj që Egjipti e ka treguar këtë kulturën edhe në kohën e civilizimeve të para ku gratë kanë qenë sundimtare të gjithë vendeve, mund themi më të mëdha dhe provincave më aristokrate të aso kohë, kështu që në një forma apo në një tjetrën ke përqafuar edhe kulturën egjiptiane që besoj që të kanë ndikuar ndoshta në një inspirim të ri. Në fakt kanë ndikuar në pritshmëritë e mia ndaj përgjithësi ndaj njerëzve kur jam kthyer në Kosovë, për shkak se kam pritur që të marrë trajtimin e njëjtë sikur atë që e ka marrë në Egjipt, po besoj që nga dalë do arrijet edhe ai lloj komunikimi mes njerëzve dhe ai lloj çësje ndaj gjinis femrore. Kështu që ja ku po e nxjerrim edhe një mesazh, mund të themi, përveç gjithë mesazheve që nxorrëm për teatrin, ja ku e gjetëm edhe një mesazh që në çdo formë gruaja duhet të respektohet. Patjetër. Mund të themi dalim tek planet e tua të së ardhmes. Po flasim për të ardhmen e afërt, ku do e shohim Erletën. Besoj që do e shohim patjetër në fushën e regjisë, por ma mund të na shpalosësh më shumë detaje. Po, pa tjetër. Fillimisht, përveç shfaqjes cilën jam duke punuar për momentin 4 trëndafilat në Ferizaj, jam e angazhuar dhe në teatrin kombëtar si asistente e regjisë në shfaqjen Macbethe, e cila punohet nga regjisori Qëndrim Riane, dhe është një projekt mjaft i madh. Për mua është një eksperiencë krejtësisht e re, një eksperiencë të cilën po mundohem ta shijoj në çdo moment. Një diçka tjetër e cila është në të ardhmen e afërt është njëra nga shfaqjet e mia të cilën e kam punuar më herët, një monodram të cilën e kam punuar, do të shfaqet në Iran, mirëpo do të shfaqet në mënyrë vizuele, vetëm me anë të videoprojektorëve, po në mënyrë elektronike, për shkak të gjendjes në cilën për momentin ndodhet shteti i Iranit dhe festivali do të zhvillohet në atë mënyrë. Kështu që po pres me shumë qef që të shoh dhe të marrë edhe qoftë kritika, qoftë mendime të cilat antarë të ndryshëm të festivalit kanë mbi punën të cilën unë e kam bërë. Gjithashtu, me shfaqjen të cilën vetë jam duke punuar tani, presim që të ketë pa tjetër edhe ndonjë premierë ndërkombëtare në shtetin në cilin do të ketë, ende nuk e kemi vendosur, por planet janë që gjithqysht të tregojmë punën tonë edhe për te i Kosovës. Edhe besoj që e meriton, mund themi të njihet edhe jashtë kufenjove. Erleta, faleminderit që ishe sot me ne, edhe që shpalose mund themi gjithë bagazhin tënd rreth regjisë dhe teatrit në përgjithësi. Për mua ishte shumë nderë dhe knatësi. Faleminderit shumë, ishte edhe për mua shumë knatësi që t'jam këtu me ty. Faleminderit, Erleta. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Bashmiru pafshim në të hënat e ardhshme.